Shkarja e tokës rrezikon të shëm shkollën e mesme të komunës Cukalat në rrethin e Beratit, ku mësojnë afro 250 nxënës të 6 fshatrave të zonës. Banorët e komunës pohojnë se toka mbi të cilën është ndërtuar ky institucion arsimor, vazhdon të pësojë rrëshqitje ndërsa të rrezikuara janë edhe banesat. Po rrezikohen shumë fare. Po su bën një mur. Po su bën një mur iku. 40 milionë ka hedhë qyja me një djalë, vetëm pe i palë shtëpi. Rrezikuar është familja që është më të lartëm. Një djalën edhe 7 çupa, një çum, me zi i bara, po bën 20 vjetë demokraci, me zi i bara ato dhe jam në rrezik me ato. Shkolla e komunës me 4500 banorë frekuentohet nga fëmijët e fshatrave Cukalat, Allambres, Donofrosë, Slanicë, Krotinë dhe Çetë. Nga lëvizjet e herpashershme të tokës në këtë zonë, ka patur dëmtime serioze dhe shembje të godinave publike dhe banesave private.